Një histori horrori ka tronditur Kanadan e e 215 fëmive, disa pritë të cilve vetëm tre vjeç janë zbuluar në oborin e një ish shkolle për fëmijët indigjen. Nuk ka asgjë më të dhimshme në jetë se sa humbja një fëmija. Më thujet zemra të mendoj për të gjitha ta prindër që nuk pan kur fëmijët e tyre të këtheshin në shtëpi dhe të cilve nuk ju garantua kur dinjiteti të mësonin se që fa ndodhi. Zbulimi varrit masiv është cilësuar një njërje pikulluese nga Krye Ministri Kanades, Justin Trudeau. Më thujet zemrën është një kujtese dhimshme ati kapitullu i të erët dhe të turpshëm të historisë vendit tonë, Viktimat ishin pjesë shkollës e cilë umbëll në vitin 1978 për dekada me radh shumica e fëmive indigjen në Kanada u morën nga familjet e tyre dhe u detyruan të futën në shkolla ku qëndronin në konvikt, një numëri madhi tyre nuk u këthyën kur më në shtëpi. Një jetimi i thelluar u krye në vitin 2015 -20 mbi gjenocidin kulturor, Raporti dokumentoj abuzimet të të mërshme fizike, përdunime, keqë ushqyërje dhe mizërit të tjera ndaj më shumë se 150.000 fëmive që ndoqën këto shkolla të drejtuara kryesisht nga kisha e kryshter nga vitet 1820 dheri në vitet 1990. Më shumë se 4.100 prej tyre unë bënjetën dërsa ishin në këto shkolla.